Ja që ti jepnit një mirëseardhje dhe te të ngrot legendarit Pandeli Majka. Dear friends. Të nderuar miq. It's a little bit. Të nderuar zonja Rajavi. Është pak e vështirë të flasësh nga distanca, por së fundi ne kemi mësuar që të bëjmë të komunikime në internet. Dhe ka gjitha arsyet, nuk jemi vetëm ne, por e gjithë bota që po përdor kushtet e të vështira për shkak të virusit korona. Dhe ju e dini, bota nuk është e unifikuar për shkak të virusit korone, sepse ka njerëz që nuk besojnë që virusi ekziston, ka shtete të cilat kanë një sjellje të ndryshme ndaj virusit korona dhe ka shtete të cilat që presin që të bëhet vaksina antivirusit. E kjo është situata në të gjithë botën dhe duke mos për shaka, duke thënë atë që është e vërteta që realiteti with the Iranian regime is more or less with the status of coronavirus. Opinioni, ndryshimet e mendimit të regjimit të Iranit dhe shteteve të tjera është njësoj sikurse me koronën. Kjo është arsyeja pse për çështjen e koronës dhe kërkesat e Iranit përballë qytetarëve. E vetmi opsion për regjimin është që të ndryshojë dhe të krijoj ndryshime ndërmjet aleatëve dhe sjelljes së tyre, qëndrimit të tyre. Regjimi iranian nuk po vepron si një shtet që po mbron qytetarët e tij. Ky është fakt. Po ndërhyjnë në punët e brendshme të shteteve në rajon edhe në Evropë. That have nothing to do with iranianët po vepron mbi interesa që nuk kanë asgjë të bëjnë me ta. Po vepron me interesa politike, me fakt duke nënvlerësuar statusin e paqes. Është e vështirë që të parashikohet pasojat ose krizat e brendshme në Evropë. Unë besoj që pasoja më e qartë do të ishte radikalizmi. Do të ishte një situatë e paparashikueshme. Në Siguri, tragjedia e këtij shteti ka filluar veçanërisht kur nuk ka pasur një opozitë të bashkuar në Iran. Mujahedinët janë një platformë e besueshme opozitare dhe një alternativë për Iranin që të ketë një marrëdhënie të re me botën. Statusi i marrëdhënies ndërmjet Shqipërisë dhe Iranit është pa diplomaci, është në nivelin zero. Shqipëria ka marrë një pozicion të qartë për ballë të ardhmes së Iranis. Për shkak të lirisë, liria do tjetë e ardhmja e këti shtetit dhe kombit të jashtëzakonshëm. Dhe ne besojmë, dhe unë po e përsëris që mujahedinët janë një platformë e besimit dhe marrëdhënies ndërmjet Iranit dhe botës. Unë kam filluar të them që kemi filluar në kushte kaq të vështira me virusin korona. Irani e ka vaksinën për të ardhmen. Kjo është organizata e mujahedinëve dhe njerëzit që luftojnë për liri. Ju falenderoj shumë. Dhe sërish, dhe unë dua të përsëris, që nuk e konsideroj vetën një person të huaj në përballë mujahedinëve, sepse ju jeni pjesë e familjes tonë dhe ne ju konsiderojmë si pjesë e jona. Ju falenderoj sërish. Thank you very much, Mr. Michael.